Titujt kryesor të gazetave e njëjtë 17 dhjetor 2015, Gazeta Panorama, vendimi i qeverisë, legalizimet, tapia në shtëpi nga hipoteka. Qytetarëve që kanë ndërtuar pa leje do t'u shkojë tapia e legalizimit në shtëpi nga hipoteka. Rama zbardh vendimin e ri ndan tapit në Kamës. Shtesë pensioni 4.000 lekë në muaj si veterane. Berisha e dekorova me burg në Xhmie Hoxhën. E veja diktatorit do ish kreu i gjykatës së lartë Aranit Çela, shtesë pensioni 4.000 lekë nga viti 91. Nepotizmi Daj Mbes, avokati, pse gjyqtari Kallço ka shkelur ligjin, flet Berham Malevi dha vendim në favor të mbesës Ariola Kristo. Mesazhi nga SBA, sot protesta para kuvendit, Basha të ndalojnë buxhetin. Erdhi nga Franca i kërkuar i përvrasje i ikën policisë në Rinas. Ministri Manjani, reforma e Manjanit, të miturit nuk do dënohen me burg. Ungjilli blasfemik libri i daluar nga Vatikani vjen në Shqip. Pse nuk duhet ai bunker? Ja pra që Albini kishte të drejtë. Statusi i veteranit dhe mirënjohja për xhelatët. Gazeta Shqip, PD zogje vezë ndaj deputetëve. Skenari, zbardhet plani i dhunshëm i demokratëve për protestën e sotme në hyrje të kuvendit. Do të tentohet të bllokohet hyrja e parlamentarëve në të majtë në seancë. Ligjvënësit e djathtë do të ngrenë zërin në foltore kundër projekt buxhetit. SBA paralajmëron për dhunë, ja rrugët që bllokohen. Deklarata, Berisha sulmon ambasadorin gjerman, avokati i qeverisë. Vendimi, pallatet, lejet e ndërtimit kthehen në bashki, kryebashkiakët do t'japin leje për ndërtesat me shumë kate, pas kontrollit pa vrejtje të Këshillit Kombëtar të Territorit. Qeveria, policët, 2 paga shpërblim për të dalluarit. Dokumentet të Rama, si e vlerësoi Berisha persekutorin e Atzef Plumit. Botimi, Stipçević shpëtoi thesarin e kulturës shqiptare. Arnold Canameti arratiset nga Rina si policët, kolegu Elati ikte. Legalizimet, lista 720 emra që marrin tapit në Kamës dhe Elbasan. Gazeta Shqiptare, shpërblehet policia, ja kush përfiton 2 rroga mujore, vendimi i qeverisë, 98 milion lekë për efektivet me rezultate të larta. Favorizohen forcat e ndërhyrjes shpejt dhe ata që kanë marrë pjesë në operacione. Ministria e Brendshme përfitojnë 1700 deri në 2000 polic në të gjithë Shqipërinë. Baba gjyshët 13 grabitje me armë, prokuroria një herë u veshën si gra, 11 pandeurit akuza për vjedhje, plagosje e grup kriminal. Blendi Klosi merr çmimin Histori Suksesi për vitin 2015. 3700 mësues në provim më 19 dhjetor, ja si është testi. Vendimi i ri, mjekët nuk do të punojnë më në shteten privat. Armando Prenga, kërkesë llallës, më jep leje të ikit e prindrit, janë të cëmur. Sot protesta e PD-s, Basha mos u skandalizoni për 2 xhama të thyer. Kontrata e Fondit të Sigurimit Shëndetësor, taksa mbi tokën sa do të paguhet në çdo rreth të Shqipërisë. Legalizimet në Tiranë dhe Elbasan, 720 familje që marrin leje nga Aluizni. Reforma në drejtësi, zhurmë të padrejtëve, forca e gjuhës. Shqiptaria.com, intervista ekskluzive në Vilanika për dhunimet para 1990-s, hetuesit kanë fëmijë me të dënuarat. Ish drejtoresha e arkivës flet për dokumentet, rrëfimi i Drita Kosturit, një vajzë 16 vjeçare u përdhunua në hetuesi. Në vitet 80 zbulova se shumë të pushkatuar kishin drejtuar luftën. Qeveria Meksi u dha statusin e veteranit. Vendimi i qeverisë shpërblim për policët, kategoritë që do të marrin nga 2 paga. Ministria e Brendshme nis hartimin e listës së përfituesve të parët, ata me rezultate më të larta. Në punësit civil, rifute në test, ja kush rrezikon punën, ndryshim i ligjit. Vlerësimi do të jetë me 4 nivele pikësh, punonjësit me rezultate të ulta do të jenë në dorë të eprorit. Bregdeti, tokat e 7501, familjet që fituan në shkeljet ligjit. Denoncimi në vitin 2012 për himarën, qeveria Berisha nuk bëri asnjë veprim për hetimin. Dokumentet dhe letërkëmbimi. Zgjedhje 2015, emrat që dhanë lek për PS-n dhe LSI-n, PD pa donator. Për PS-n u dhuruan 18.4 milion lek, për LSI-n 9.3 milion lek. PD dhe PR fushat vetëm me lekët e dhëna nga shteti, PLL dhe PBK asnjë shpenzim. Pas votimit të buxhetit, Meta Rama dark me deputetët. Berisha sulmon ambasadorin gjerman, avokati i qeverisë, lejet e ndërtimit, kriteret e reja për pallatet mbi 6 kate, drejt punës, Anisa Kadareja, Mia Organik nisma që nxiti punësimin. Gazeta Dita, Kallauzi një kauze, pse nuk i ngrihet Bashës Shqipëria në protestë, thirrjet për protestë dhe çfarë pritet të ndodhë sot. Një analizë se në cilat raste ngrihet populli pa dallime partijake, çfarë shohin njerëzit tek 2 kryetarët e PD-s dhe tek akuzat e tyre ndaj qeverisë, e cila padyshim ka bërë gabime. Ngrihu ti o popull ziu në protestë Nado Saliu, një përkujtesë në vargje nga Arben Duka. Pse presidenti duhet të zgjidhet nga populli? Nga 1 janari në punësit civil do të testohen. Berisha sulmon Hoffman, Arta Dade është rënd. Ish hetuesi dhe ish kryeministri paralelet fatale të 2 dekorimeve. Kush është më fajtor, Çoku apo Berisha? Akti i fundit i dramës së Mehmet Sheut në kujtesën time.
Gazeta Tema, Rama publikon dokumentin ja prova që Berisha e bëri veteran shoqëri Çokun. Editorial nga Mero Baze, mes fotos me Merkelin dhe Baltës mbi ambasadorin. Sokol Balla, pesha relative e ambasadorëve. Lorenz Vangjeli, urra o burra me vrap te kura. Andi Bushatis vazhdohet gjithmonë me fajna e Kasaliu. Liri Lubonja, kur Shyqi xhelati i sistemit zgjidhej deputeti i Partisë Demokratike për Shkodrën. Ngjela, Dallga po vjen të mos shpresojnë kot se Saliu do bëj revolucion. Sali kthe parat dhe pronat e grabitura. Në Tiranë ngrihet një stacion i përkohshëm ja nga do të nisen autobuset duke filluar nga e diela. Berisha sulmon ambasadorin gjerman, është bërë si Muçnano. Antena brenda familjes, negociatat e Edi Ramës me Albanën për 24 orëshin e fundit. Autoriteti i konkurrencës Alp Telekom fsheu kostot e shërbimit. Gazeta Mapo, ligji i qeverisë, zyra në shtet dhe privat për spionët e korrupsionit. Skandali i CEZ, Ismailaj në gjykat për vjedhjen e 4.6 milion eurove. Ama kontroll mediave fetare dhe burimeve të tyre të financimit. Plani i PD-s, deputetët në foltore ndërsa qytetarët protest para kuvendit. Ish kryeministri Berisha qesh kur ambasadorët bëjnë guvernatorin. Presheva mes Tiranës dhe Prishtinës, muret e Europës po ngrihen. Shqipëria e re e Fred Abrahams me afër së vërtetës. Fituesja e çmimit Pashko 2015, 6 probleme dhe 6 zgjidhje për biznesin shqiptar. Reforma, a forcohet pushteti gjyqësor dhe sistemi i drejtësisë apo dobësohet? Gazeta Shqip, 2 paga shpërblim për policët, drejtorit nisin hartimin e listave, fondi shpërndahet para festave, qeveria zgjidh qesen në fund vit, jep 98.4 milion lekë për policinë e shtetit, por do të shpërblehen punonjësit e dalluar. Sot protesta e opozitës PS harton strategjinë. Po me politikantë e korruptuar, kur? Pas reformës, a do të kemi drejtësi? Ligjërohen spionët për korrupsionin në shtet. Administrata kategoritë që përjashtohen nga testimi, rina saratisje spektakolare nga policia, Kongresi, Ruçi nuk ka ende një vendim. Dosja e babagjyshave në gjykat disa ditë para Krishtlindjeve. Trafiku i drogës rikthen gomonet në Seman. Biznesi 10 propozime Ramës për të luftuar informalitetin. Historia që fshihet pas romanit Lolita të Nabokovit. Debjazi për tradhtarët në zemër do të mbeten shqiptar. Telegraf, autoriteti i konkurrencës çon në prokurori Dashamir Xhikën, reforma në drejtësi, jo monolog ambasadorësh dhe produkt revolucionesh. Student dhe akademik bashk, protestat fuqishme kundër ligjit arsimit lart, lekët e taksave të popullit u jepen privatëve. Ministri Arben Ahmeta, informalitetin ekonomik dëmton investimet, qeveria do të dialogojë me sipërmarrësit. Plani i PD-s për 17 dhjetorin, qytetarët do të manifestojnë jashtë kuvendit ndërsa deputetët do të ndezin seancën parlamentare. Urrëtie patologjike për administratën. Partitë qeverisë akmerren me nëpunësit e administratës, dëmi ekonomik mbi 50 milion dollar në 2 vjet, 2014-2015, drejtuesit e institucionet me shkarkimet më të mëdha. Gazeta Standard, projekt ligji i ri, qeveria grupe spionimi për administratën dhe për biznesin. Teatri shëmtuar një kryeministri, fëmia problematik Ballkani, rip kalorsi i lirisë. Në mbledhjen e grupit Basha, buxhetit e kredi vdekjes së ekonomisë, sot ne po ngrihemi për largimin e kësaj qeverie. Profesionet e lira kërcënojnë se do të kalojnë në mosbindje civile nëse miratohet paketa e re fiskale. Banda e babagjyshve zbardhet dosja e plot si i kryenin grabitje spektakolare të veshur si plaku i vitit të ri. Miratohen tarifa dyshemet qerave për gjithë Shqipërinë sa janë pronat shtetërore. Studentë akademik ngrihen në protestë për zënë velien nga sheshi. Studimi OKB-s, Shqipëria është vendi më i keq në rajon për të jetuar. Gazeta Sot, sherr në koalicion për buxhetin 2016, Rama kok më kok me Metën për votimin, Idrizi refuzon të takojë kryeministrin. Rama në tension paniku për protestën, jep Tahirit të drejtën për përdorimin e helikopterëve të ushtrisë. PD skenar për dhunë në parlament, protestë të dytë brenda sallës, ambasada amerikane thirrë qytetarëve të qëndrojnë larg. Ja vendimi i qeverisë amerikane që ndalon politikanët e korruptuar shqiptar të shkelin në SBA, kategoritë që u bllokojnë vizat dhe masat për familjarët. Ndryshon metodologjia për vlerësimin e pronave, shtyhet me 3 muaj harta e vlerës. Spartak Ngjela ka rënë gongu amerikan për krerët e politikës shqiptare. Berisha dorësoi pasuritë e grabitura para se ta përlaj Dallga. Andi Bejtia, ndërkombëtarët të ndalin monologun për reformën në drejtësi, ambasadorëve u ka mbetur vetëm që t'i bëjnë vetë arrestimet. Në janar paralizohen universitetet, studentët për zënë rion Velia nga protesta, kryeministria blindohet me polici. 2 paga shtesë për punonjësit e policisë me rezultate të larta, ja kategoritë që përfitojnë. Kush e solli Dorontinën, projekti im 7 vjeçar që bën bashkë Margarita Xhepën, Bujar Lakon dhe Viktor Zhustin nga Lart Vasili. 55 në protesta për ta flakur buxhet Ramën, arsyetimi ndërkombëtar, pse protesta, e thot raporti OKB-s, Shqipëria më e varfra në rajon. Deklarata s'mund t'i japim më kohë një qeverie që po falimenton çdo familje shqiptare. Berisha, Rama në Shkodër, rikthimi kriminalit në vendin e krimit. Studentët në protestë, Rama si terrorist i ISIS-it ditë të zeza për Shqipërinë.
Koha jon, PD sot skenar kosovar në sallë. Erjon Velia i ofron 84 kuaj maxhorancës për të ikur në rast se turma kalon gardhin e policisë. 3 vet bëjnë zap Shqipërinë. Edi jo gjithmonë është fajtor Saliu. Pesha relative e ambasadorëve. Urra o burra me vrap tek ura. Terrorizmi dhe korrupsioni, llalla pritet në Paris nga homologu francez. Dosja e 11 babagjyshave akuzohen për 13 grabitje. Ministri Klosi merr çmimin Histori Suksesi për vitin 2015. Andi Bejtja, reforma në drejtësi jo monolog ambasadorësh dhe produkt revolucionesh. Rama demokratëve merrin legalizimet dhe janë në protest. Ilir Meta, Gjeorgjia të rishikoj qëndrimin për Kosovën. Berisha sulmon ambasadorin gjerman Herr Hoffmann duhet mërzitej më shumë për zgjedhjet jo për bunkerin. Deputetja shqiptare në Kroaci, koha që zëri ynë të dëgjohet, jemi faktor i rëndësishëm në Ballkan. Rilindja Demokratike përgatitur për 1 milion shkelma, sot protesta nuk ka kthim prapa, banda do të shporret. Deklaratat e për kriminalin Fari Kraja, nesër do të jetë shumë vonë zoti kryeministër. Shqipëria nuk është e maskarenjve. Rama në Shkodër kthimi kriminalit në vendin e krimit. Studentët në protestë me fotot e Ramos si terroristi ISIS për zënën dhe Veliajin. Ligjëri për spiun në institucione dhe në kompani private. Babzia edhe Rakip Sulit i hiqet mandati, përfitoi fonde publike. Profesionet e lira nuk do të ndalin protestat. Integrimi, intervista Ministri i Bujqësisë Panariti i vitit 2015 historik për rritjen e prodhimit bujqësor dhe eksporteve. Ilir Meta, Shqipëria krenare për kontributin e saj si një vend pilot në zbatimin e programit një OKB. Ylli Manjani, masa për reintegrimin e të rinjve që kanë patur probleme me ligjin. Lajçak, objektivi ynë hapja negociatave BE-Shqipëri gjatë presidencës slovake. Panorama Sport. Sherr masiv në ndeshjen e kategorisë së tretë me Sporting Tirana dhe Bulqizës dëmtojnë disa prej lojtarëve, kapiteni Polici, skuadrës kryeqytetase goditet pas kokës dhe humbndjenjat. Radas dhe Ola Inka japin leksion Partizanit, Devoli ka luajtur me të dyja Korçarët jashtë toksor, të kuq cinik. Korçarët ndrojnë mend i ulit numrin e biletave, revoltohen të kuqt. Kosova dhe sensacioni shqiptar i vitit 67. Skënderbeu Partizani një lojë me rregullore. Shpërthen Cikaleshi triplet në Turqi, sulmuesi hera e parë që bëi hat-trick në nxemje për Europianin. Debiazi Zvicrën se doja, Tarashaj nuk e marr. Juvja përbindesh Zaza leksion Torinos në derbi. Guardiola ikën në qershor Bayerni, kemi planin B. Blatter, Platini i ndershëm, ja komploti në FIFA. Uniformat pa lara, flamurtari nuk del në stërvitje.